Prokuroria e Elbasanit kërkoi të martën thirrjen e Gazmend Bardhit si dëshmitar në gjyqin që po zhvillohet kundër Arbër Paplekaj. Paplekaj akuzohet si personi që vrau Pierin Xhuvanin në 21 prill të 2021-shit, 4 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme. I akuzuari ishte shoqërues i Gazmend Bardhit, aso kohë kandidat për deputet dhe drejtues politik i qarkut të Elbasanit. Prokurorët Ritfan Skuraj dhe Platina Aliçkaj i kërkuan trupit gjykues që Bardhi të thirrej në gjyq, por gjykata e rrëzoi kërkesën e tyre, duke thënë se ajo nuk ishte e bazuar në ligj. Në këtë proces gjyqësor, janë thirrur për të dëshmuar 59 persona që mund të kenë dieni për ngjarjen që përgjaku zgjedhjet e 2021-shit. Këtë të martë në seancë ishin thirrur për të dëshmuar familjarët e viktimës Pierin Xhuvani, por që nuk u paraqitën. Arbër Paplekaj ishte pjesë së ashtu quajturës strukture posaçme për mbrojtjen e votës që ngriti në ato kohë Partia Demokratike. Në 21 prill në qendër të Elbasanit, dy grupe rivale politike të PD dhe PS zhvilluan një debat në mes të rrugës që shpejt u kthye në përplasje me armë zjarri, ku humbi jetën mjeku Pierin Xhuvani dhe u plagosën disa persona të tjerë. Ngjarja solli shkarkimin e të gjithë zinxhirit drejtues të policisë. Drejtori i policisë në atë kohë Ardi Veliu dhe prokuroria thanë se në makinat e gjetura në vendin e ngjarjes nuk kishte materiale zgjedhore, por provat dhe proces verbalet e ekspozuara në gjykat treguan se në makina kishte fotokopje të disa kartave të identitetit dhe postera që i përkisnin Partisë Socialiste.